Momente Crăsor. Par herë të 11, Prishtina është fituese e Superkupës të ndëruar shikues. Eurojmë skuadrën kryeqytetare se për këtë trofe. Ju lë me këto pamje dhe në vazhdim me intervista të cilat do t'i merë Alba Murina nga aktorët kryesor të triumfit Prishtinës. Ju falenderoj për momentin. Çdo të mirë. But it's been no bed of roses.